Bashkimi Evropian ende nuk e ka caktuar datën se kur Kosovën do ta vizitoj Dimitri Avramopoulos, komisionar për çështje të brendshme. Komisionari Avramopoulos planifikon të vizitoj dhe verifikoj progresin gjatë vizitës së tij në Kosovë, por datën e sakt nuk mund ta themi në këtë moment, ka thënë për Tribuna Channel Maja Kocianqir, zëdhënëse e BE-s. Avramopoulos kishte paralajmëruar vizitën në Kosovë në fillim të vitit 2016 për të parë nga afër plotësimin edhe të 8 kritereve shtesë nga Bashkimi Evropian për liberalizim vizash. Kë zotima i kishte dhënë më 18 dhjetor të vitit të kaluar, ditën kur Komisioni Evropian tha se Kosova duhet të përmbush edhe 8 kritere shtesë në këtë proces që kanë të bëjnë kryesisht me sundimin e ligjit, luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ndërsa qeveria e Kosovës ka paralajmëruar të mbajë mbledhje për të hënën, me qëllim të intensifikimit të aktiviteteve sa i përket liberalizimit të vizave. Këta kime ka paralajmëruar vetë kryeministri Sam Mustafa, duke kërkuar angazhim nga gjithë kabineti që drejton. Por në shumë prononcime për medje, Mustafa ka deklaruar se Kosova tashmë ka plotësuar kriteret për këtë proces, por BE po vepron në mënyrë të njanshme. Edhe zyrtarë të tjerë kanë deklaruar se Kosova ka qenë gatshme qysh moti për këtë proces. E për këto deklarata, Maja Kocianqiç ka thënë për Tribuna Channel se raporti sa i përket përmbushjes ose jo të kritereve është publik dhe mund të shihet që ende ka punë për të bërë. Janë vetëm disa çështje të pazgjidhura dhe ne kemi qenë të qartë se ato mund të përmbushen shumë shpejt, ka sqaruar Kocianqiç. Ajo më tej ka shtuar se në rrugën e saj të vizave, Kosova deri më tani ka bërë një punë të mirë në një periudhë të shkurtë kohore. Kështu që sipas saj me një përpjekje të nevojshme, hapat e fundit mund të bëhen shpejt në vitin 2016.